Radio Pendimi, edicioni i lajmeve. Përshëndetje të nderuar dëgjues, ky është edicioni qendror i lajmeve i orës 16 në Radio Pendim. U miratua rezoluta për loginën. Ligjvënësit e Kosovës miratuan sot rezolute me të cilën u jepet mbështetje shqiptarëve të loginës së Preshevës në përpjekjet e tyre për realizimin e të drejtave që u përkasin në përputhje me konventa ndërkombëtare. Për tekstin e rezolutës votuan 74 nga 78 deputetët e praneshëm në seancën e sotshme të Kuvendit të Kosovës, kurse 4 ishin kundër. Rezoluta ishte shtyrë për seancën e sotshme nga mbledhja e kaluar, kur mungoi numri i nevojshëm i deputetëve për ta fuqizuar këtë dokument, domethënës që shkaktoi dëshpërim ndër bashkombësit tanë të Luginës. Lajmet rajonale. Lajmet nga Shqipëria. Shqiptarët në Maltezi të diskriminuar. Mediat malazese vunë në qende të vëmendjes protestën e lëvizjes vendvendosje gjatë forumit të miqësisë Kosovë-Malezi, e cila zhvillua të hënën dhe të martën në Prishtinë. Aktivistët e vendvendosjes gjatë aktivitetit në ambientin ku zhvilloheshin bisedimet parafoltorës shpalosën pankartën në Maltezi, shqiptarët shtypën: "Kjo nuk është miqësi." Funksionari i lartë iniciativës qytetare Tuz dhe ish deputeti Vasel Sinishtari tha se është më së vërtetë se ekziston një lloj diskriminimi ndaj shqiptarëve në Maltezi dhe se shteti duhet gjetur mekanizma për të dërguar zënë e përfasuesve shqiptar, shkruan portali malazez Eksidem. Lajmet ndërkombëtare. Shëbaja kërkon që Hezbollahu dhe Irani të tërhiqen nga Siria. Shtetet e Bashkuara i kanë kërkuar Hezbollahut libanez dhe Iranit që menjëherë të tërhiqen ushtarët e tyre nga Siria. Shtëpia e Bardhë përmes një komunikate ka dënuar fuqishëm sulmin ndaj rebeleve në qytetin Kusair, duke nënvizuar se luftimet shkaktuan vdekjen e një numri të civilëve, ndërsa po shkaktojnë një krizë të thellë humanitare. Sekretari amerikan i shtetit John Kerry ndërkaq ka kërkuar nga Franca që të ndajë provat nxjera nga hulumtimet që kanë bërë në Siri, që rezultuan se qeveria e Bashar al-Asadit ka përdorur armë kimike kundër kriengritësve. Edhe Liga Arabe ka dënuar përfshirjen e Hezbollahut dhe Iranit në luftimet në Siri. Fotoja dramatike nga Turqia fotomontazh. Në rjetet sociale ditët e fundit po qarkullon një foto ku polici gjoja se ndjek një fëmijë. Megjithatë, analizat e detajuara tregojnë se ajo është fotomontazh e shpërndarë në rjetet sociale. Al Jazeera Balkans zbuloi një gënjeshtër masive që po e shpërndajnë protestuosit përmes Twitter dhe Facebook, përmes së cilave ftojnë në revolta pa ndonjë arsye. Shëbaja dënon sulmin mbi Kusejr. Shëbaja ka dënuar sulmin e regjimin mbi Kusejr, ku forcat e Bashar al-Asadit morën kontrollin pas betejave të njëpasnjëshme me luftëtarët shërimtar të opozitës. Washingtoni akuzoi qeverinë e presidentit Bashar al-Asad dhe mbështetësit e tij, lëvizjen shiite Hizbullah për shkeljet e të drejtave të njerëzit dhe sulmin mbi civilët. Shtetet e Bashkuara e dënojnë me termat më të fortë të mundshëm sulmin e regjimit të Asadit në Kusejr, sulm i cili ka vrarë një numër të pa llogaritur të civileve dhe është duke shkaktuar vuajtje të jashtëzakonshme humanitare, tha Jay Kearney, zëvendësi i shtëpisë së Bardhë. Është e qartë se regjimi nuk mund të marrë nën kontroll zonën vetëm me forcat e veta dhe është në varësi nga Hezbollahu dhe Irani. Të mërkurën, Irani përgozoi qeverinë siriane për fitoren e tij, ndërsa ministri i jashtëm Hossein Amir Abdullahia i ka quajtur shlimtarët e opozitës si terrorist. Trupat e regjimit shpartalluan forcat shlimtare të mërkurën pas një sulmi shkatërrues 70 ditor që kishte lënë shumë civil të bllokuar, pa qasje në ujë dhe energji elektrike. Beteja për qytetin Kusejr, i cili është një kanal për luftëtarët dhe armët nga Libani, la atë në shikimin e motit. Të nderuar dëgjues, koha në Prishtinë është 20 gradë Celsius vranësira dhe diell, ndërsa Tirana ka vranësira dhe diell me 22 gradë Celsius po ashtu, si dhe Shkupi ka 22 gradë Celsius po ashtu me vranësira dhe diell. Ishte kjo tëra përgatitur për edicionin qendror të lajmeve në Radio Pendim. Deri takimet tona të radhës, mirëmbëjtje.